Përshëndetje, në këtë shembull do ju tregojmë në lidhje me funksionin swap. Po ta shikoni jemi tek rasti i parë. Ne do duhet të deklarojmë dy variabla të tipit integer dhe t'i afishojmë ato, siç e kemi afishuar, dhe më pas do duhet të bëjmë një kodim që të dhënat tona t'i ndryshojmë vlerat. Për shembull, në momentin e outputit në rastin tjetër do duhet që x të marrë vlerën 10 dhe y të marrë vlerën 5. Të njëjtën gjë duhet të bëjmë edhe për shembullin e dytë. Do të thotë kemi deklaruar dy variabla të tipit string. Më pas do duhet të bëjmë ndryshimet e tyre, pra t'i afishojmë vlerat fillestare dhe më pas do duhet t'i ndryshojmë vlerat. Kam në një vend këtu bosh dhe po bëj sipas mënyrës, po bëj me dy mënyra. Mënyra parë, dhe që bie dhe mënyra e gjatë, do duhet për ndryshuar vendet midis tyre është një lloj modeli që të punosh me temp. Atëherë po i them i në temp njësh barabartë me 8 njëshi po merr vlerën e x-it. Ndërkohë x-i ngeli bosh dhe po merr vlerën e y-it. Y-i ngeli bosh dhe po merr vlerën e temp njëshit. Po ta shikoni, pra po t'i bëjmë run, automatikisht vlerat e x-it dhe y-it ndryshojnë. Po ta shihni, ja, ka ndryshuar. Me të njëjtën ide mund ta ndryshojmë edhe për shembullin e dytë, vetëm se tempin e dytë i domenit, do domenit të njëjtin tip me të dhënat tona. String temp dysh barabartë me a-ja barabartë me b dhe b-ja barabartë me temp dysh. Dhe ta shikojmë. Po të shihni ka ndryshuar vlerat e tyre. Okej, detyra jonë është që ne të përdorim të funksionin swap. Unë po i kthej në komente të dyja këto veprime dhe po bëj mënyrën e dytë. Mënyra e dytë është shumë e thjeshtë. Thirr funksionin swap dhe si parametër ai të marrë vlerat tona, pra dy parametra, x dhe y. Të njëjtën gjë edhe në pjesën e poshtme. Meqenëse unë i kam kthyer në koment ato, vetëm se parametri do jetë këtu, do jetë a-ja dhe b-ja që janë ato dy stringjet. Ti bëjmë ram, shikoni që ka ndryshuar vlerat. Pra ose mund të përdorni pjesën e tempit te programet që ndryshoni vlerat, ose mund të përdorni këtë funksionin e gatshëm, swapin, që ai merr vetëm dy parametra dhe i rendit, pra i ndryshon vlerat midis tyre.